Një familje nga Durrësi po përballet me presionin e nxjerrjes në rrugë pasi pronari i banesës ku ajo jeton prej afro 4 dekadash ka qenë një shtetas izraelit, pronat e të cilit u shtetësuan pas vitit 1945. Pas shumë vitesh heshtje për këtë pronë në vitin 2019, me një vendim gjykate të formës së prerë, kjo banesë në rrugën tregtare të Durrësit kthehet te një trashëgimtare e shtetasit izraelit, ndërsa familja rrezikon të përfundojë në rrugë. Familje ime përbërë për 7 vetës, njëra nga ato vajzat e Lisë Osmani nuk ecën. Ajo, një fjallë, është paraplegjike. Kam hyrë në këtë shtëpi që në vitin 27 vjetor të vitit 1983. Po këtë sistemi në vitin 92 që u kthye pronë këtij zoti, deri në vitin 2018. Për të kundërshtuar vendimin, familja ka ngritur një padi në gjykat duke e kërkuar edhe pezullimin e ekzekutimit të vendimit për njohjen e pronësisë së banesës. Megjithatë, këtë të mërkur, zyra e përmbarimit jo publik kishte vendosur nxjerrjen forcërisht të Osmanëve nga banesa. Bërja publike e çështjes shtyu deri më 1 shtator ekzekutimin e vendimit, ndërsa familja kërkon ndihmë për strehimin në pritje të gjykimit të mëtejshëm të rastit. Kjo ke dhënë drejtën e strehimit. E kse kam e kushtetut. Këtë drejtë. Unë strehoj bashkia, dhe ta marri pronari, për tjetë pronari vërtet të akzoj, pa mi fjallë, shqyqy që e dita të akzoj pronari vërtet, po jo pronari falso, i pa vërtet. Për këta vjen shumë keqë. Vjen, se këta nuk janë pronari të vërtet, se nuk kanë si asë i lidhë dokumentën, se farë lidhë familjare kanë me Rafael Jakoelin, tu është problemi. Një urdhër ministror i fund vitit 2013 për lirimin e banesave të ish-pronarëve nga qira Marsit u kërkon autoriteteve përgjegjëse shtetërore të sigurojnë strehimin në banesa sociale ose ndihmën me bonuse strehimi kur në përbërje të familjes që duhet larguar nga banesa ka të moshuar mbi 70 vjeç dhe fëmijë apo persona të sëmurë, si në rastin e kësaj familjeje në Durrës.